parë, endri kundër Neritanit, dhe atje e njëta logjikë sikurse për kongresmen apo senator, qoftë Shtetet Bashkuara Federal, qoftë Shteteve 51 për 50 shteteve, kush ka më shumë lekë etj etj. Ashtu dhe. Tani, pyetja që un kam është, pse kjo gjë që e ka firmosur dhe ai që do jetë sekretari i Departamentit Amerikan të Shëndetit të mos ketë valencë, vlerë dhe për Shqipërinë, që shikoi thotë shkjo letra e famshme e datës 20 shkurt, që i thotë shikoi thotë sepse ke misuse of authorities, ke kesh përdor autoritetin që të ka dhënë Kongresi për të luftuar korrupsionin në Amerikën Latine dhe në Karajibe në dëm thotë të interesave strategjike kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ja u ke. Po, po, po. Kush është? Pse mos lidhet për Shqipërinë? Por mund vlej, po ajo që, shiko, se thua, domethënë që faleminderit regjia që na mundsua sërish këtë gjë, ajo me të kuqe nderuar të shikues është një nga 8 senatorët që ka firmosur Marco Rubio, që është ai sekretari i Departamentit të Shtetit mbas konfirmimit nga Senati, po kujtoj që edhe Senati e kanë por republikanët, kështu që mi pra. Dakord. Po, me që thua, jo, kap të logjika, thua ç'është lobimi. Pastaj thua, duket sikur gjëja e parë është do merren me Shqipërinë, do merren me Shqipërinë. Ja, dakord, më që do merren me Shqipërinë, po ndoshta, ndoshta nëse e lëm se të shohim ç'do të ndodh. Nuk besoj që megjithëse, shiko, çështja e gjithë kjo çështje që lidhet me Zotin Berisha dhe me gjithë sulmet që Zoti Berisha dhe Partia Demokratike. Atëherë po ta riformuloj pyetjen dhe ty të dashej dhe ta mbyllim këtë historinë me Trumpit. Po ta fryse se u zgjat shumë. Po shumë dhe ti më duhet se po vazhdon më të intervistë me Berishën. Jo, e mbyllim me gjë tjetër. Pyetje. Kjo historia e Donald Trumpit është një gjë që ata e besojnë vërtet dhe nuk kanë par, apo është një ushqim që i hidhet militantëve që shkojnë çdo ditë poshtë familjes poshtë sigurisht. Asaj zonë Berisha për të thonë për ditën shpresë. Është një moment entuziazmi kur shef që janë pak rrugë, kjo është një kuptoti një shans, një mundësi dhe unë nuk shikoj as gjë të keqe që shfrytëzohet për majt militantët me shpresë, me besim. Unë bilës nuk shikoj as gjë të keqe që me gjithmend të ndodhi kjo punë që i heqin Zotit Berisha non gratën. Por unë nuk shikoj në ndryshim madh në këtë punë, mërti. Për çështjet e zgjedhjeve në Shqipëri, se ju e keni vu atje receta magjike, përfitor. Nuk ka recetë magjike në politikë. Po prandaj kam thënë zë më i dashur. Po pra, pikërisht vëra për këtë punë, po thënë atje. Megjithatë dhe kjo ka një problem, dashi. Se po ngrejmë një pritshmëri të madhe. Se kjo ka një problem. Ngrehet për herë dhe të nesër pasaj dekurajohen njerëzit. Kjo është po sigurt larg qoftë si po marr variantin tjetër. Që nuk e hekin këtë Berishës. Do qajmë ne. Kundërt. Do të dorëzohemi për para Edi Ramës, se duke se këtu donemi në qoju, me gjithë këtë mua betë. Dorëza unë the me Berish, pa Berish. Me grata, pa grata. Se këtë kam që them 3 vjetë. Opozita duhet ndërtoj trajektorën e vetë politike. O zotëri, po krejt sot, remër, sot ke dalë me e krem spajin. Po, mërë po, po. Unë e krem spajin, si kam qenë fëmi, e kam fiksuar, bashkë e takuam para sa ditës dhe e kujtuam këtë histori, në 98-ën, kur e krem spajin dilte, me gjithë respekt një bërë të qështë, dhe dilte në 98-ën, thoshte e hodhën Fatos Nanën. Po, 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 mirë ka po. Po, mirë, më nuk po them që s'ka bërë mirë, më, po duat them, çfarë të reje i sillni ju? Po. Ja shtuquat u ripoli tret që kam që shkone. Po, po. Inxhinierit Meçe që fliste për poli tret donë me Bob Berishës takojte. Po, po, po. Ç'a poli tret do bëni më? Po ja për kët. Që po mundohemi të bëjmë. Katër, ne ai e kremi gjithuti e kundër Fatos Nanës. Me shumë respekt e kremi mos marti kuptoj. Po, bukur i varg, është goxha burr. Po. Atje kuptoti. E kremi, këto djem deri që janë për jashtë. Kuptoti, ato deputet që janë brënda, që janë një desidencë për dë zyrtare të Berishës, që nuk besojnë më këtë punë. Këto për mundohemi të organizohemi dhe të mlidhemi. Edhe kjo besoj që kjo është rruga për të dalë nga ky impas që ka opozita. Po me këtë po, sistem zgjedhon më zotri, ndarja e votës në kampin e djath ose kampin opozitar, se s'po qym detyrimisht djath po opozitar, a nuk çon ujin në mullin e Ramës në 2002-shin ndarja e votës në zgjedhjet presidenciale franceze bëri që Lionel Jospin dilte këtej dhe dolin në zgjedhje për parë. Nuk jemi, nuk jemi. Po marr një shembull që nuk jemi në temë. Në temë fare do të merremi të fjimë zgjedhjet franceze. Jo më merrem se jam kuptuar, nuk intereson publiku shqiptar. Pra ne po them ti. Ja ku ke zgjedhje me Italiti. Po. Tre parti për hyn. Nuk pati një vetëm. Kishte një Italia përpara, Berlusconi.
U bë Berlusconi, nga 20% u bë 10%. Po i mori kjo zonja tjetër. Këtë themi dhe ne. Pse, duhet dalë një forës tjetër, atë që lënë që humbet Berisha me gjithë grupin e vetë, duhet ta marrin forcat opozitare. Ndryshe nuk fitohet. Ja bëjmë peshqeshe e dramës. Kjo mbaron gjithë. Të gjithë që kundërshtojnë këtë teori, unë kam frikë që këto i shërbejnë realisht dramë. Që ta fusi opozitën në depresion të i thotë, o më keni mu, thotë, me gjithë hujgjit e mija, hajdu të ligjit e mija, o do shkoni prapë ke Berisha, gjë që mu më duket e pa mundur me thënë drejtën. Politikisht e gjitha. Që të thëtë, jo Trumpi, sërë Trumpi, Berisha e ka për e tretë, është moqë e janë to probleme që ka në gjithë ditë. Masa ne nuk paska drejtë Shqipëria të mendojnë ndryshe, prodhoj dhe njerës ndryshe, të prodhoj partijin ndryshe. Kjo qeka kjo orë, kjo qeka demokracia që mendojnë ti. O duhet jetë e drama 20 vjetë, duhet jetë Berisha. Ja këtu jemi në konferencën e sotë të shtipë. Po, bukuri, patë. Ore, unë them ato që kam thënë prej vitesh, nuk them asë gjëtë rejtë. Ma elaboroni pak idenë tuaj të politë tretë. Po ta elaborova pra. Bilis nda që me ditë, me që mërësh me filozofie, politologie, është dhe zëtëri, nuk ka politë të tretër. Gjdo gjërë kanë dy pole. Dy pole. Që janë gjërët? Edhe litari, edhe fizika dhe geofizika, këptoti, dy pole ka. Gjini dhe jangu. Në të gjithë natyre. Gjini dhe jangu. Vetëm politikë shqiptare, jo. Prit që ta shpjegojmë, shëndosha, me gjërës dhe vonë, ma po na dëgjojnë. Mbrënda një poli, mund të ketë 2-3 parti, forta që tentojnë për të bërë polin atje. Nërsa Shqipëri nuk dunë të ketë 2-3 parti, po e zemë, dunë vetëm një parti, se në fakt borajnë ka përri. Dhe qëfar dhënë të, o duhet jetë PS, o duhet jetë PD, që të alternohen. Kur unë them që mbrënda këti poli, që është poli opozitar, si në Itali mund të ketë 2-3 parti, si në Francë me që ma përmëndë, si në Gjermaninë e sotme, kjo është gjithë botën, vetëm Shqipëri pretendohet kësë sistem që jemi bipartjak. Nuk është bipolar në Shqipëri, është bipartjak. Prandaj ne po themi, mbrënda polit opozitar, mund bashkëtojnë 2-3 parti biles, mund provojnë një dinamik të re politike. Edhe kjo është rruga për dalë opozita shqiptare nga kjo situatë. Qëfar i propozojnë të vjetrit të shqiptare, se duke mund si kur e me vjetër. Vjetër janë këto që... Se vëndës kreminisë i Meksit ke qëri dashur. Shkarën si për nuk është për tërë, më e kam përnderë, më buë. E kam përshëndesë. Shumë të respektuaj profesor Aleksandr Meksi që e përshëndesin. Shumë përnderë se të thash mund t'jemë dëshë nga ato pak që kanë të brunë politikë, që kanë kalu karriket e mbëdhaja dhe kanë dalë të nërshëm e të pasër. Se kjo është certifikimin dëshmërisërë. Nuk është aji i riu që vjenë 30 vjeqë. Ajo është potencialisht i ndërshëm. A i s'ka pasko të provohet? Hipotetikisht i ndërshëm. Unë pas 34 vjetëve më fusin prapë ke burat e mirë. Si që po të regon kjo kohë e keqë e vështirë, që nuk qekan të gjithë, qekan të gjithëre. Qekan disa që i kanë përzi, që i kanë nga ta ru, i duhet me shpjegu, nga i kanë arë paratë, si i kanë gjithë, ku i kanë që. Unë shënqyrë zotit këtë halë më kanë hekë. Këtë të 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 të